Miq, përshëndetje. Sot kemi Ervin Kapaj, Milano Medical Center. Fizioterapisti jam, doktori jam, miku jam shumë i mirë. Sot ai do na tregoj pak nga historia vet, si ka filluar edhe çfarë mund të më thënë për ti dhe nga ana tjetër, pyetja më e vështirë që un kam është që me fol shkurt, pastër edhe saktë. A ja vlen me ne këtu në Shqipëri, apo t'ja fucim gjithë për Gjermani? Kjo është edhe arsyeja pse e thirr Ervinin, edhe ai gjithmonë nga që është miku im shumë i mirë, nuk ma prish asnjëherë. Edhe thirrja jonë është gjithmonë që, shiko, këtu në Shqipëri mund të bëhesh, këtu në Shqipëri ka shumë mundësi për t'u zhvilluar. Në qëse do t'a them unë, qëse do t'a thotim vla, janë gjera që kanë bëjnë me mirë ose ti do me na motivu, ti do me bo kësho, ti do me bo asho, për tema motivimit është një gjithë që ka hynë modë të zhi, edhe gjithë e thonë atë, edhe nuk ja vlen, edhe nuk jetohet këtu në Shqipëri, edhe ne gjithë e dinë vërdetën që jetohet më mirë në Gjermani, sepse rrogat janë më të larta edhe jetesa është më e mirë, edhe kështu që nuk ja vlen ne këtu në Shqipëri. Kur unë them që shiko, ja bësh thot Mariusi, miku im shumë i mirë, do ta kemi Mariusin shumë shpejt edhe pjesë të kitë të intervistës, të emisionit dhe unë me gjithë miqtë mi që diskutoj dhe bëhet ore këtu në Shqipëri bëhet patjetër, jo se jemi me një parti politike të cilën neve adhurojmë dhe duam që të jemi i shikosur me këtë partinë dhe mbroj këto interesa. Nuk është sepse janë gjëra që unë nuk i besoj, për kundrat, unë i besoj dhe i besoj fort. Mënyra me e mirë për të bërë është që të bëhesh këtu në Shqipëri. Me e mirë është që ke guximshme, sepse gjithë e cili e zjedhë vetë atë më të mirë. Unë kam për të tyrë me të themë që shiko, këtu në Shqipëri bëhesh dhe është një mundësi shumë e mirë për të zhvilluar. Unë po përgatis dhe një video të cilën duaj që shumë shpejt ta nxjerrë në transmetim dhe është një nga fakte konkrete të doktorëve që kanë qenë, që kanë ditë në Gjermani, kanë punu atje, marrin 12.000 euro rrogë në muaj, këtu ishin me 500.000 lekë në muaj, atje 12.000 euro në muaj, dhe do t'ju them catë sekrete që janë catë të fsheta që janë të vërteta, sepse unë do t'a kontaktu, dhe më dhënë, do t'japë shifrat eksakte, dhe gjithë se cili nga juve mund të ta vërtetoj. Mos më besoni, do ta vërtetoni vetë që sa çfarë del në fund edhe si funksionon kjo. 500.000 lekë këtu apo 12.000 euro atje. Gjithë se cili, sa ta keni atë video, unë jam pro qëndrimit këtu në Shqipëri, sepse këtu në Shqipëri ka mundësi për të zhvillu dhe shof shumë biznesmen që po zhvillohen, shof shumë njerëz që po zhvillohen, edhe kur flas për zhvillohen, nuk po flas për zhvillohen me punë të pista, me para të pista, me gjëra të këqija, me tjerë, ja dhe Ino Cosmetic na erdhi, përshëndetje Eliona. Ja, përshëndetje Eliona, është një mikesha ime shumë e mirë, ka një biznes interesant, nuk di shumë përsa e përket biznesit të saj, po di që po ecën fort edhe po ecën mirë. Nuk e di kështë kapet e një rekord shqitjes të frikshme, dhe vetëm për 72 orë ajo kështë bërë një rekord shqitjes. Nuk po e them sepse janë gjera që ose do ajo të e thot veca, unë e di, po nuk dua të ndaj, nuk mund të ndaj do të paj marli, dhe bëhesh këtu në Shqipëri. Eliona, këtu në Shqipëri, bën super biznes. Ka shumë kompani të tjera të cilat bëjnë super biznes. Ka shumë të punësuar, e dini juve që ka shumë të punësuar drejtorë të mëdhenj, ja dhe Eva, përshëndetje Eva. E shihemi të hënën, të hënën jemi në Vlorë. Ja dhe Beni thot këtu në Shqipëri ka potencial, por të talentuarit e zhysin. Ta shi këtu është i qikë shumë, më bërë të japë në renti. Qiko, Ben, këtu do është qikë më bërë tjetër kjo, po këtu ka mundësi. Pse ka mundësi? Oh, thank you Eliona. Duam video nga ty, po do të kontaktoj njësër Laura, si i kam thënë për ty, edhe duam një video nga ty, testimoni. Shumë miqtë mi të cilët punojnë në përpunë të ndershme, po të ndershme, shumë miqtë mi të ndershme, në to 2 vitet e fundit, ato janë zhvillu dhe janë rritë. Janë rritë rrogat e tyre, është rritë biznesi, është zhvillu biznesi. Tani ka një
lajmë të mirë që biznesi sot nuk ka kufi. Ti nuk është i destinuar, i detyruar që ti të bësh biznes vetëm këtu në Tiranë, apo të zona e komunës Parisit, apo e blokut, apo e këtë gjëmë. Dajtit, ma dajtit, apo nuk e di se ku. Por këtu ke mundësi që të bësh biznes në gjithë Shqipërinë, në gjithë qytetin ku je, në gjithë botën ku je. Mjafton që ti të qartësosh një herë mendimet e tua se çfarë do dhe si mendon që ti marrësh. Nuk dua të flas për kursin tim edhe për trajnimet e mia, as të tim bllaj, por dua të them që këto që them unë janë të vërteta dhe njerëz të suksesshëm e kanë vërtetuar këtë gjë. Këtë gjë tha dhe Luiza Gega, ishte e fundit në 2010-ën, ishte e fundit, ishte më e mirë në Shqipëri dhe ke duam kokrat pa mbjell pemën. Po, Bardo, kam një muhabet në dy pasaj. Dhe Luiza Gega po thoshte që në 2010-ën isha e fundit fare në Europiane dhe turpi zot, ndite shumë turp, isha shumë frikë, bobosa, las nam, u fliqa. Dhe në pas 12 vjetës, në 2022-shin, ajo është pallë kampione Europe. Pra, shifë që botë, kampione Europe dhe 4-ta kampione bote në atletik. Kampione bote, imagino të konkurosh me Kenyan, si janë ato të Kenyas. Luiza Giga është një model suksesi që unë e sugjeroj fort të ndiqet, gjithse cili në fushën e vetë. Nuk po them që do bëjmë gjithë atlet, nuk po them që do bëjmë gjithë biznesmen, apo nuk po them që do bëjmë gjithë menaxher, apo kujt gjë, çfarë duash. Unë po them që ndiqni modelin suksesi për të frymzuar që, shiko, këtu në Shqipëri bëhesh. Luiza Gega, këtu, nga këtu doli, këtu bëhë, këtu po punon, këtu po. Po, trajneri është shqiptar, është këtu, Tavlanti, përshëndetën, Tavlanti të masë. Dhe është një mundësi shumë e mirë për të kuptuar se si funksionojnë gjërat. Duke parë njerëzit që kanë sukses, edhe duke dhe në, ore, kjo ka sukses në fushën e vetë, se mos kemë, qatë kej që kamë. Ore, kjo, për shumë, ishte para disa ditës, ishte e më kesha ime, Mimoza, Mimi, edhe ajo është një trajnere shumë e mirë këtë në Kosovë, në Shqipëri, ka, edhe me kamë edhe shoqe klasë, dhe këtu në Shqipëri, në Kosovë, pa tjetër që ka sukses. Edhe kur ti shef të tjerë njerëz, cilët kanë zhvilluar një potencial të fortë, kanë zhvilluar një, kanë parë ëndrat e tyre, bëhen realitet, kuptohet gjithmonë me punë. Nuk po flasim se sa paguhet Luiza, apo flasim tash që si qyshtek. Mu m'intereson që kjo është një person, një model suksesi. Nuk po them, nuk po flasim se sa rrogë merë dhe ku fiton më tepër. Të bësh avokat, apo të bësh imobiliar, apo të bësh atlet, që të bësh Luiza Gega. Jo, mu po them, aty ku je, në atë pozicion që ke, në atë pun që ke, ti mund të bësh një mirë dhe mund të shkëlqesh. Shumë nga ju e dina të shprehjen e famshme që vjen dikush edhe i thot aty Bill Gatesit, i thot, i shiko, thot, unë duhet bëhemi pasur si ty, sepse ai e donte parat vinë me kohën, parat nuk po, nuk vinë për një javë, për një muaj, edhe i thot, kjo e shiko, thot, unë duhet bëhemi si ty Bill Gatesit, i thot, duhet bëhemi pasur si ty. Edhe, thot, po qa punë e bëm? Edhe kjo të ashtë, gjitha të kremari, gjitha të gudzim që ti të takon të këtë madhin, edhe ti thoshtë, e shiko, hej, unë du të bëjmë si ty, që do gudzim, unë, së pëjdo. Kjo të ashtë, ullë, një odhi kratë, këshu edhe, a qa bëjmë, makarona shes, se se bëjnë i gjithë madhin, ti merës me kompjuta, me qera, së këshu, hej, atyri, ti të makaronat, mos të mërë me gjithë ditë, fokusohë të makaronat, bëjmë makaronat më të mira, më bëtë ti i vërë të pasë sukses. Edhe i u fokusua, edhe i është sot janë ca markat farta në të makaronave që nuk pej për më. Dhe, ja doli, pra, aty me makarona, nuk ka nevoj me u bot gjithë me IT apo me kompjutra. Nuk ka nevoj që të bëjemi të gjithë të kopjojmë copy-paste të sukseshmit. Për shumë, bëjemi gjithë si Zamir Mane, me që aje ka qendra trektare, ka
ndërton, edhe ne të ndërtojmë. Meqë ai shoku im punon në imobiliare, edhe unë punoj në imobiliare. Meqë ky tjetri është kështu, merret me kripto apo me gjëra, edhe unë të merrem, apo gjithë secili nuk i ka di shumë mirë ato gresa i bën po. Gresa cooking po i bën makaronat më të mira. Tash i për Elionën në botë, okay, në ai perfekt, unë e njoh personalisht. Aldën e përshëndes, i bën makaronat shumë mirë. Dhe dua të them që gjithë secili nga neve, nëse fokusohet vetëm aty ku është dhe bëhet më i miri, shkëlqen aty ku është, pastaj mund të kesh për të tjera po themi kërkesa ose gjëra. Shumë veta mbinë më dhe më thonë, bëjmë neve këtë trejnime, shqitje të dhejë shumë mirë, mirë, shumë mirë, shumë mirë shqitje, apo, shiko, unë nuk paguem mjaftushëm të kompanija ku punoj, edhe do punoj në imobiliare, se të shenë sofa shqitjen, apo do iki në atje, apo do iki i kujtion. Jo, kujtë e zjo, se që ti nuk i dhije të fshetat e biznesi, zdo biznes ka ato të fshetat e veta dhe ka ato gjërat e veta të cilat ti nuk mund të dish, a servis Denisit, PMV-ja, super biznes ka ajnë autostrat, super biznes, sa e shkoj ati, unë vetëm plotësh. Edhe unë hy mik, i them qeras, a mom, do të qeras, i them, vetëm ma regulo makinën. I them unë, Denisit, pra jo Denisit mu, i them, o Denis, a mom, vetëm ma regulo makinën, se e di që i e plot. Pra, të loj njerëzish, punoj këtu në Shqipëri, me punë super të ndershme, janë njerëz që nuk kanë shkel besën atë besimin e konsumatorit që të bëjnë vjedhje, që të prishin, që të ndrova vajnë, filtrat edhe së ndrojnë, me pozicion super të ndershëm, me punë shumë të ndershëm edhe kanë bëhë hajër. Tani, që qëllimi jonë është, aty ku jenë atë pozicion që jetë i shkëlqyer dhe bëhë më i mirë aty ku jenë. Je mekanik, po, bëhë mekaniku më i mirë. Je shitës, bëhë shitësi më i mirë. Je, këtion, doktor, si zdo vitës i rvini, bëhë doktori më i mirë. Dhe jam i bindur, po jam plotësisht i bindur dhe nëse kjo nuk është e vërtet, hajde ma thoni që nuk është e vërtet. Ai drejtuesi juaj i biznesit, ai pronari i biznesit, apo ai doktori juaj, pra ti asistent doktor, apo infermier, apo nuk e di se çfarë dhe punon në një klinikë, apo në një spital, në një gjë, ai do të të ketë partner biznesit. Sot ka i koha tani që neve të merremi kështu, jo punëdhënësi, jo punëmarrësi, jo të shfrytëzojmë, jo, sot i kemi gjithë, sot jemi të gjithë aksionerë kompanie dhe jemi të gjithë pronar biznesi me kuotat tona. Do të thënë, nuk dua tash që të fillon të çmendni aty që të shkruani, por me kuotat tona. Pra nëse se unë nuk kam investuar ose po investoj në urinë time apo po punoj markë rrogë dhe është në rregull. Nuk ka asgjë të keqe. Nëse kompania apo nëse biznesi falimenton, edhe unë do kem rrogë. Kështu që në këtë lloj forme Ervini ku është, ja po vjen, për 2 minuta është këtu, sepse kishte goxha, ashtu edhe më tha, më mori leje, më tha, lutëm, tha, mund të ta shtyt çerekore, se në orën 9 mbyllë klinikën, kishte plot njerëz, edhe gazi, përshëndetje gazi, edhe ky shoku im, është ky shoku im që Heraldi, nga Oborri, edhe ky është një sukses, mund ta kemi edhe këtu, dhe gjithë qëllimi është që të gjithë pronarët e biznesit kanë nevojë për partner. Ka nevoj për partner serios. Ore, kush më thujti muaj një kompani, për shumë është ajo Eliona, ajo mi kesha ime, Ino Cosmetic, që nuk do një partner që të do shkolla, këtu këtë zonën e tregut, në neve kërë studiojë marketingu shqitin, kemi të sa zona tregu, kemi të sa gjere që i ndajmë ato teritore, kush nuk do që të do shkolla, merë ti këtë zonë, mytë, për shumë, jemi këtu në Tiranë të fortë, po, hape i një në Durrës. Jemi këtu të fortë në Durrës, po, hape në Fierë, hape një, kujtion, një Itali, në Saranë, në Turqi, në Gjermani, ku të Durrës ti, trosot, tregu, ka punë, mjaftushën, se të falë internetit, ti mund t'jesh global, ti mund qesësh në gjithë botën. Nuk ka nevoj me qenë Gjermani, me punu në Gjermani, mund t'jesh këtu dhe punon në Gjermani, këtë trega të. Prap me vënë doku, po mirë, çfarë bëjmë me Berdo tash se Berdi përshëndetje se lu futboll edhe mbraj gjithmonë me ky ekip i këtij. Po tash doktori me zgjidhje kemi edhe ai shqyçi që na erdhi. Dhe gjithë qëllimi është që të gjithë duan të zgjerojnë tregun, të gjithë duan të zgjerojnë zonën e influencës. Un jam doktor shumë i mirë në zonën e Tiranës,
dua të hap një klinik në Durrës, dua të hap një klinik në Dajt, dua të hap një klinik në Kujdim. Gjithandaj, në Sarandë, pse më jo, pse jo. Dhe të gjithë, po të kem staf, të gjithë, po të kem staf, të gjithë duan rriten. Pse? Sepse ne këto skalon me një plan biznesi shumë të mirë, të detajuar, ti shkon, nuk ka bank që të thotë jo. Janë gjithë bankat të hajde, atë se t'japu sa lek duhet, vetëm hajde. Sa si është plan jot i biznesit, vetëm hajde. Gjithë qëllimi është që ti të kesh mindsetin që unë duhet të rritem, duhet të zhvillohem, duhet të bëhem partner me këtë biznes ku jam, dhe në këtë lloj momenti, ti sa po, ke mbjell diçka me mend në jetën tënde, dhe mund të bësh. Pse? Sepse tregu nuk është i kufizuar, nuk ka limit, nuk ka për shumë që shiko, gjithë legët i kanë marrë këto pasurit, këto që janë kompanit në sukses me këto në Shqipëri, edhe për këto, ne të vdekshmit e thjesht nuk ka më legë se ne i kanë marrë këta. Jo, la legët e janë gjitha një, dhe vëtën, po të futemi qikë thellë të këto libret e biznesit, këta thojnë që, dhe është e vërtetë në besoj fort, që legët janë këtu lartë, vëtën të jeshtë dhe dytë me i marrë. Nuk është se, në Ino Cosmetic ka sukses, nuk mund të ketë dopsë një kompani tjetër sukses. Pse? Gjithë nuk ketë sukses. Gjithë se cilin që se ditë të gjej klientin e vetë, ditë të gjej tregun e vetë, të gjithë mund të kemë sukses. Dhe nuk është suksesi i lidhur nga i tjetër. Duhet të falimentoj njëni që të kemë sukses. Duhet të jetë dikush tjetër që t'ja vjedhun tregun apo ato edhe që unë t'jemi fuqishëm. Jo, të gjithë mund t'jemi fuqishëm në zonën e vetë. Në gjithë se Heraldi është i fort aty tek obori gastroklap, unë hap një në Korç, ose në Tiranë, ose në Durrës, në Peshkopi, apo në Durrës, në një vendidhe, që do të dhja marrë unë Heraldit, jo. Heraldi ka atë, Elton, përshëndetje, do t'i Eltoni, përshëndetje. Një vimi hershëm. Heraldi është shumë i fort tek obori vetë, tek ajo zona vetë, në atë target group klientës që ka, Ritfol, Kazlezi Korçare, etj. Kurse unë kemi një gjë tjetër të fortë, unë njerëzit mund të vinë për një gjë tjetër më të mirë, për një gjë ndryshe, për një gjë që s'ka lidhje fare me Heraldin. Nuk duhet të kopjojnë patjetër një dikë, edhe që unë t'i vjet punën. Qose ai Denisi është tek servisi vetë i BMW-s edhe shumë i suksesshëm, unë mund të hap një tjetër. Ja, si Denisi, unë po përpiqem të jeni suksesshëm në drejtimin e punës, por kam nevojë për staf. Kam nevoj për staf, faleminderit, ja, Zef, ka nevoj për staf. Sa ndodh, ikin, sa fitojnë eksperiencë, ikin, du të hap biznesin tim. Po pse do të hapë, se kjo është e fort fare kjo. Ej, përshëndetje Norvegjia, Adriana. Norvegjia, ej, adar. Denisi rrit drogët, qiko, Erald, bëhet me këshojo, bëhet me marveshje, pse do të ta rrit drogët? Shumë veta më vinë, mu dhe më dhe në qiko, se a i pronari jo në pagu pak, rogat i kemi shumë pak, ose do biznesin tim se s'punohet për tjetrin. Po më në rregull, okay, po pse do të ha biznesin tash? Se do më u çu von. Jo, erdhi Ervini. Hajde më vini, hajde. Hello brother. Na bëj një request ose prit po të bëj un. Okay, invite. Një request, jepi një kështu accept. Yes. Hello. Ta u kënë në palestra. Hajde se vigjen njerëzit, për palestra apo në klinik? Në të shë klinik dhe në orën të të? A të kejtë, në shumë mirë, ja, e manë vetët, nuk i të palestra. Pastaj, këtu. Bravo. Si shkoj ti dhe, mire? Në të ishe intensive dhe shumë e loqme. Unë duke, të se ishte në orën nënë, dhe edhe filova në qikë vetë në orën nënë që të isha korekt me njerëz, me lajmërim, me njoftim, edhe gjithë ishin ku është Ervini. Berti Aboni, gjithmonë prap von doku, ha, prap von, ha. Po, të bëja të mund të fizi se gjithë ditën në punë. Super. Tak ushqim trupit. Pa, duhet me kariku. E, shiko, Ervin, të gjithë e din që i e shoku jemi mirë, unë kam shok shumë të ngushtë, edhe gjithë e din, pak të në gjithë miqtë e mi, kur duhet vinë të këty, futen të i miqtë e mu, mi që e lave edhe unë kam qikë problem qafën, do vinë qikë nesër, po, desha me ditë, si filloi kjo historia jo të suksesit, si filloi kjo klinike madhe me gjitha të veta stafe,
Tani, kjo është të pak për familjare, sepse kur e kam nisur si rrugëtim, ka qenë viti 2002. 2002, si vjen Në është, 20 vjet para. vitin 2002 në Shqipëri nuk njihej fizioterapia, njihej masazhi, mjekët popullor. Ndërkohë që vllai im pësoi një aksident në vitin 97, dhe shumë pak vete e dinë që ai është paraplegjik, është i paralizuar. Në më thema kjo aksident, ai humbi këmët dhe është në karrocë. Po, unë e di, po. Dhe pasaj çfarë ndodhi? Terapistja që ndiqte vllain tim, sepse që ai të stabilizoi dhe të shpëtonte jeta, duheshin shumë kohë, duhej një kurë specializuar, të cilën e bëm në Itali. Dhe vllain për 10 vjet në Itali, në spital, dhe aty një fizioterapiste u afeksionu me vllain tim, sepse do të ndihmonte. Dhe ideja që shkova në Itali dhe fillova studimet për fizioterapi, sepse edhe unë kisha pak njohuri, mirë, mendoja çfarë do studioj, masazh, se në Shqipëri ishin traduktuara. Po mirë, po ti në ato, ti kishe lidhje me mjekësinë? Kishe fillu në i gjë me mjekësinë, apo? Ajo ta për të ndihmuar vllain që të bënte diçka që të ngrihej në këmbë, ajo nga ajo lind ideja. Do të thënë, historinë tënde të suksesit i fillon me vllajin nga nevoja për të ndihmuar vllajin. Po aty lindi rrugtimi, lindi ideja që të studioja këtë fushë, sepse babai im donte të më çonte për siç ka qenë që të thoshte babai për çfarë do të studiosh. Jo, donte odontoiatri, donte për stomatologji. Ah, për zëmbët, po. Ulja ime që dua të shkoj në Itali, dua të studioj këtë dek që mora vendimin dhe shkova. Dhe nuk e di në qofse ma mund në vitet 2001, 2000, 2002, 2003, të gjitha vitet e katërta shkoj në Itali për studime. Dhe kanë qenë dek, për shembull, shkenca politike, ekonomik, juridik, këto kanë qenë më të kërkuarat. Fizioterapia Po. mund në gjithë konsulatën tre veta. Po. Shumë pak veta e kishin idenë. Studiove atje pasaj, studiove një të gëgjatje, punove fort, do të Tani aty si fillim shkova në Puglia, kam qenë në Bari në fillim, ku ka qenë vllai. Më thënë fizikë, thënë. më ndihmoj mua të studioja, që të merja këtë hap, ajo më bështeti si fillim. Dhe për edhe hapat e para, Sa vite shkollë bëre? pra 3 plus 3, 3 vjetë fizioterapinë dhe 3 vjet master në diagnostikim e trajtim i aparatit e osteomuskular. O pasaj? Formimet janë të vazhdueshme, sepse janë teknikat që duhet të studiosh. Masi mbarova të 6 vite, punova 8 vjet në Itali, në Milano, dhe e shifja që më shumë nuk mund të arrije, përveç se të kishe një punë stabil, dhe akort ajo qetësia që ke një rrok fikse, si që ka në Itali, dhe jeton, nuk ishte për mua kjo e që doja dhe doja të ndryshoja, doja të bëja një hap ndryshe. Edhe kur erdhe këtu në Shqipëri? Kam marrë para në vitin 2014-2015. 2014-2015, do të thotë 8 vjet, ëh, 8 vjet. Besoj hape me çfarë informacione kam hape klinikën e parë, se parë këtu nuk e njihshim në ato vite. Nuk e kishte një kështu fushë e njohur. I fillim fillon Fillova në Vlorë, sepse kisha familjen, doja të mësojsha pak në mentalitetin, se pas 14 vitesh nuk mund të vish me njëherë dhe duhet të presmësh të shofsh pak si funksion. Ja. Dhe ka qenë vërtet e vështirë, sepse është një ndryshim komplet i madh nga ai që has në Itali. Ka mangësi, por puna të nxjerr gjithmonë, nuk ka Po mirë, çfarë bën ti më mirë se këta të tjerët? Pse je ti më i famshëm? Çfarë është ajo gjë që të bën ty ndryshe nga të tjerët? Cili është sekreti jot, domethënë? Ajo është përgjegjësia, sepse kur të vjen një pacient dhe të jep
ka një problematik, duhet të përkushtohesh, të dedikohesh dhe të japësh të gjitha njohuritë që ke. Kjo është ajo që më ka bërë të eci gjithmonë para, nuk jam sakrifikuar gjithmonë për pacientët, nuk ose herdha këtu dhe kisha babin, mamin, dajon, si që mendojnë gjithë njerëzit, ose një pikë. Për kundrazi babain, kur ktheva, thoshte, shko në spital të bësh njofje. Po, unë kisha kaluar këtë në spitali, doja të bëja diçka timen, dhe doja të bëja me staf dhe të ishim sa më shumë. Doja të bëja një strukturë, që të jemi shërbimet e fizioterapisë 380 gradë, sepse kemi fizioterapi, kemi disa trajtime, nuk kemi vetëm një lloj trajtimi. Dhe doja të krijoja një staf që të funksiononte 380 gradë, trajtonte skolioza, fazat postoperatore, trajtonte dhimbje kronike. Jo vetëm të fokusoheshim gjithmonë tek një problematikë. Dhe kemi mbaruar, sepse ajo që dua të bëj është të vazhdojmë dhe të ndërtojmë një strukturë akoma më të madhe, ose si që qërë në Itali, Institut Ortopedie dhe Fizioterapie, ku një pacient vjen, merë shërbimin e kirurgjisë, bën dhe fizioterapin, e tjeta tjetë e përfshirë në një paket, të ndiqet e një strukturë. Jo si që do të shëmbull operohet në një spital, në një strukturë, shko në një vënd tjetër. Duhet një strukturë të japë shumë dhe shërbimesh. Po mirë, do me të ti do të thuzet e kirurgjin aty, do me të një vetëm këto. Po duke u bazuar, kam gjetur një mjek të cilin do bashkëpunoj dhe është shka shumë dëshirë, po është dhe shumë jafë në atë që ofronë, pasëpunon një aspekt të mira, dhe mendoj që... Teksona, të bëj një pyetje shqiptarëse. Nuk ka në shtet këtu, nuk ka në tek Nën Tereza kështu spital për të bërë këtë gjë që ti thua? Ai do të dim që ortopedët, kirurgët, siç janë fizioterapistët, duhet të jenë të specializuar në një drejtim. Kemi ortoped që trajton brylin, kemi një që trajton shpatullën, kemi një që trajton gjurin, kurse në Shqipëri janë gjithçka bërës. Do me thënë, jo se ata detyrojnë dhe ta bëjnë, kurse në Itali, ai sistem që a mësuar, onë është komplet ndryshe. Ai që operon gjurin, merret me gjurin. Ai që merret, kurse këtu, dhe akord, ka kirurg, ka mangësi të mëdhaja, sepse këtu ndodhë që i thua një pacienti operon, i thua mos bëj fizioterapi, se nuk e çfarë do. Ndërkohë që statistikat, studimet, testet, golden standard, që janë ata që neve i besojnë më shumë, por bërë një teknik, gjithmonë bërë disa testime, i japin 20% operimit, 60% fizioterapisë. Dhe asë njëherë pacienti shohet në operim, por trajtohet me terapi konservative dhe në bazë të kësaj terapie vendoset një qëfë se duhet të operojmë, sepse 1% e vogël operohet. Tani, themi një shëmbull thjesht, po të marrë ty të fusë në rezonancë, normalin që menisku është dëmtuar, sepse është në orë pune. Nuk mund të... Nuk mund të operojmë çdo gjë që është e dëmtuar, se nuk vizitohet fotografia. Se kemi pacient bimë rezonancë, bimë rezonancë për çdo gjë. Do me thënë, ajo shkollë që unë kam bërë është i zgjidhin problemin pacientit. Me sa më pak kosto, dhe më shikon, sa më të shpet të zgjidhin, po edhe të arruajmë nga në ekonomike. Pra, do me thënë, nga një randi i shfëton tikën. Për një eko, bëjmë një rezonancë, a shpenzuar një budget, të vidë bëjmë dhe fizioterapi, gjithmonë konceptin Itali, shkolla që kam bërë, kjo ka qenë, të zgjidhim një problematik me një kosto sa më të ullët. E këtoa. Qiko, kështë shoku im, Toni Alla, është një miku im shumë i mirë, është komandant, e shumë miku im i mirë, thotë, këmba e majtë mu këput nga koha. Qa që bëjmë të? Êshtë, ndikon kjo reumatizma? Do t'japim një konsult pa pages, por po ja themi dhe dy lafe që këtu, gjithmonë trupi ndjen ndryshimet klimatike. Po, këtë të thotë dhe babi mu, gjithmonë, në shkoa. Ndjen presionin atmosferik, ndjen trysnin, dhe qëfar ndodhë, në ato zona që janë më të dopta, ndodhë një inflamacion i vërtet. Pandaj neve, këndërshon koha, themi, o, do filloj shiu, sepse
trupi i këto zona i ndjen. Inflacioni çfarë është? Do të shikojmë një sjatik, sepse mund të vi nga pjesë e kolonës, duhet të bëj një disa teste dhe diferencon problemin nëse është muskul, nëse është muskul, është nerv, është artikulacion. E kuptoj. E mirë, mirë, mirë. Shiko, se u futëm çik thellë te mjekësia edhe gjithë kanë nevojë për çik këshilla nga doktori, po unë dua ta trajtoj çik në këtë pjesën e biznesit edhe në pjesën e punës që shiko, a bëhet dot këtu në Shqipëri, domethënë ja vlen, apo me një profesionist si ty për shembull me këto grada që ti ke, ja fusi më mirë për Gjermani. A i shkabim në asë, sepse unë kam qenë 14 vite. Kam qenë 14 vite dhe kam provuar që do me thënë të punosh të eja shtetit dhe në Shqipëri. Të punosh dhe në Itali dhe kur i thua jam Shqiptar, dhe ata po Shqiptar, Shqiptar, qa Shqiptar, sepse kam qenë nga Shqiptar të parë që kam vëllë ka punë në Shqiptar. Por, satisfakcionin, respektin, kënajsin që merë në vëndin tëndë, nuk e merë në asë vënd tjetër. Dakor, njerëzit në njëherë i kap monotonia, çfarë do bëj këtu? Po atë çfarë do bësh? Klimën vend kemi ne, nuk e ka asnjë vend. Jetën sociale që këtu nuk e ke atje. Dakor. Duam Milano ka këtu jetë sociale në Milano? Ka, Milano, tani unë dila nga shtëpia në orën 7 të mëngjesit, doja 1 orë të vija në punë, fillon orën 8 dhe kthesha në shtëpi në orën 9 të darkës. Ato, me atë pagjes që kisha, të pagoja qiran, dilja për të dalë, po në fund, unë nuk mund të kisha një shpitime në temet, ose do merja një kredi dhe kur të vija një mosh. Qim vjeç, do të alaj. Po shiko, po në qëse mund të hapi ati e këtë klinike, na do kishe të një të suksesi këtu? Tani, unë duke parë dhe budgetin që kisha e mirë, sepse e vendova të hapi edhe atje, por duke parë budgetin që kisha dhe burokraci që ka Italia, tasacionin që ka 24%, nuk e di sa ka shkuar tani. Dhe duke parë taksat që ne kemi këtu, që më paguaj 5% kam paguar dhe tani kam paguar vetëm kontribuet e kolegve, është ndryshim i madh, sepse ato si që merë më shumë paguesh, më shumë merë. Exact. Është taks progresive. Dhe më thënë, unë duhet të punoja dy punë, dhe sa më shumë fatoreja, kur vjetë e komercialisti, ka më shumë paguaja. Parë duke ja. Dhe kjo më gjimë bëj të lodhesh edhe të thash të atë provë njerë. Dakor, të shumë e vështirë, sepse të vish nga një vënd që je konsolidua këtë formuar punën, dhe të vish e Shqipëri, nga hitë që do një energji, një vullnet, nuk e di asunë se si, kur e mendoj tani se si kam bërë. Po bravo, i përshohë një mikesa ime, punon të doktoresh këtu në Shqipëri edhe merte në Fjerë, edhe merte 500.000 lekë vjetra, rogë, edhe tha, po iki në Gjermani, tha, dhe atje më erte 12.000 euro, doktoresh, në Gjermani. Po i thash ona, sa unë, e diti, kam halin e biznesit, sa lek të prajnë në posë mujtë, thash ona, në zëmë thuj, sa lek fiton. Edhe në tha, po përta se 12.000 euro, tha, po 6.000 i me shteti. Po, që është gënimi, 12.000, 6.000 i me shteti. Futi pasaj jo sigurimet shëqerore, jo këto taksa shpise, jo kjo, jo kjo, i ngeqin asaj, asë ngeqin 2-300 euro në muaj që munde të ja qonë të këtyre të shpis me qitë këtoj që kam hikë një ashtetit duke, me një mund të shpis. Dhe unë faturoj jo aqë shumë, po faturoj edhe unë dikute 6.000 euro në Itali, në më thëmë bruto, në më thëmë një si që themi në lordi atje, dhe ishë 26%, 24%, në gëllishim pjesa tjetër. Pjesa tjetër ishte dikute 950 euro qiraja, 150 euro të paguash taksën e shkallës, pastrimi, edhe si që i meri ato të iknin. Dhe unë bëra sakrifica të më dha duke limituar veten time për moshën që kisha, që nuk bëja pushime, nuk bëja një jetë përallore ose të bëja udhëtime, kurse me kursime të më dha, krijova një budget që ishte shumë i ulët kur erdha në Shqipëri, që unë nuk dija s'kisha as të blija një ambient që të vija, se tani shumë njerëz vinë, shikojnë dhe më ndojnë, wow, jo, ato kanë qenë me borxhe dhe me mendim nga familja, ca nga shoqëria, që u formuan që krijoi, që filloi Milano Medical Center. Dhe tani ne jemi 200 metra dhe synojmë të bëjmë 600 metra. Bravo, bravo. Por, që tani është këtu, sepse
neve kemi shikoj të rinë që vinë te klinika ime. Ai vjen dhe shikon të bën llogarin, shikon ty. Po jo, jo, nuk funksionon kështu. Unë kam qenë tani në punë. Nuk shikoj asnjëherë atë, më intereson të puna ime dhe të punoja sa më shumë që unë ta vija në vështirësi atë që kishte krijuar këtë klinik dhe ai ti kërkoja një rritje. Edhe normale, kur më vjen në vështirësi këtu them kolegat e mi, unë nuk kam problem të paguaj. Normale, ku vjen tek mua, do më japësh një CV. Një CV, po çfarë më ofron? Se ndodhë që vinë shumë kolegë, kërkon një vënd pune, dhe ne jemi 13 veta, unë e njësa vetëm. Dhe i them, më jep si vinë, shikojmë trajtimesh. I them, ky është pacienti, ma trajto. Në qofë se këtë deli gënaqër, më kërko që fardo. Nuk e, vë, e vendosë rogën vetë, nuk kam problem që ti bëj partnerë. Dhe them, i fizioterapia është një punë, psikologjikisht, po të lodhe fizikisht. Po thua eksakt, ja, shqyqy që e kemi të gjiruar, se sonë e fillova që rekore pare se të vije, dhe po thua eksakt se që që ti the, që neve duham partner, neve duham, valla, rritu edhe rritemi bashkë gjithë. Po, që nuk e kam të gjithë, dhe unë, kër isa në fillim, isha pak cingun, kupto, nuk doja ti mësoja, ti trajnoja, thosha do më marrin punën, po kjo është gabim, në qofë se do të rritesh dhe të aish diçka sa më shumë të jesh, aq më shumë dhe të shpara, dhe nuk ka as një problem t'i paguash, se si që dua unë, të kemi shpi të mirë, të bëj pushime, dhe i kolegu im do, nuk ma nuk ta marrë ta shfrytëzoj. Dhe kjo gjithë ka bërë të ndryshim mentalitetin, sepse në fillim dhe unë nuk isha mundë si t'i paguaja. Dhe kolegja me vjetër që është me mua, që ka 5 vjetë, dhe unë kur e kujtoj në fillim i them e quajnë Genta dhe përshëndes sepse tani ajo është si familje për mua. Dhe do të flasim mirëmëngjes, mirëmëngjes dhe unë kam komunikim në dark, nuk flasim fare çfarë bën. Diko, më fal se s'po kuptoj një gjë. Ti me kolege thua për Marsit, stafin? Po, po normale kolegët të kolegë. Po, okay. Kujtar të gjithë punon ka nuk ka zot. Këtë them, nuk jam se cili punon, edhe po t'ikin ajo punë, do gjem një punë tjetër, nuk jam unë ai supremi. Si janë njëri, nevojtar si që jemi të gjithë. Kështë kam kryuar të punën dhe duha të mbaj. Kështë në të jeshtë ti thua është kolegë, dhe më të bravo, rime, është super kjo gjë, dhe nuk është asësi që kja të stafë dhe kja të suksese dhe aqë shumë njërës. Po, kjo të ditin, kolegë. Kam patur mirë dhe gjithmonë stafim ka qenë afatgjat, nuk kanë qenë 3 muaj e ndrysho. Normalë ka patur dhe probleme ata që s'kan patur durim, por te klinika që ne punojmë të gjithë, kemi një formul me që se përflasim në ekonomi që sa më shumë kalon, kemi një rogë progresive dhe dhe visa një pikë që kalon në përqindje. Më thënë, wow. Kemi rogë dhe pastaj, në qëfë se tani, prodhon, je i mirë, mua nuk më shqetëson, nuk ka si problem të besh pjesë, nuk që është një i punësuar, je pjesë në biznes. Dhe nuk si ngritje, sa më shumë ngrijet klinika, a që më shumë të ngrijemi të gjithë. Dhe gjithmonë duhet... U kam një gjuhë që ti ke quar edhe për trajnim këto, përgjithsisht në fushën tënde, kam dëgjuar shumë që thonë nuk jam soj gjitha se më merë zanatin ose hap klinikën e vetë, edhe se ti më thej që një pjesë të stafit e ke fukë në trajnim. Po, kishim këte javë dy kolege, nuk e kemi patur në fillim sepse duhet të dim që edhe këto kurse formimi kanë janë goxha të shtrejnëta, por kam endosur e kam folur dhe kam diskutuar Rosh, kam folur dhe kam diskutuar me kolegët që në qofë se bëjmë një trajnim, normale që një pjesë të shpenzimi të ka mbuloj klinika. Nice, bravo, do më dhe më kini dhe budget që juve trajnoni stafin? Po të bëjmë një klauzol që të mbrojmë edhe vetën nga... Se, normal unë do të investojnë një person që është afatgjat, nuk mund të investojnë të një person që mëri 3 muaj të investojnë. Kolegët që janë për një kohë të gjatë dhe bashkëpunojnë, punojnë, do fillojnë të bëjnë trajtimet.
Po, për shembull te kjo pjesa e trajnimeve të stafe, ti nuk ndjesh i rrezikuar se ai bëhet aq i mirë sa të hapi klinikën e vet? Ani ai që ka vullnet ka dëshirë gjithmonë do ecë si para, nuk mund t'ia vras njëri ato shkopin mes rrotave. Pse duhet t'jem unë? Normali që do mbej qefi që t'ishte pjesë e stafit tim. Unë ka pasur kolegë mirë që janë larguar. Po aq ishte, aq funksionoi, nuk ka asnjë problem, thjesht do ngelim miksin parë, unë këtë them. Në këtë rrugë tani jemi bashk. Mbas disa vjetësh mund të jesh, por gjithmonë të jemi miq. Bravo. Mimi, përshëndetje. Ne kalojmë radhë të jetës tonë me kolegët e punës. Po pra, i kopam, bëni shumë festa, party, gjona. Itali dhe kisha kolegët e punës, kisha atë mentalitetin shqiptar që normale që kur je gjithatë orë në punë me kolegë do kesh edhe debate. Zjeshin për shembull me kolegët italianë njëri me tjetrin, të nesër me flisnin. Më ndodhi që zjeshin me mua, mund të jaj 6 muaj nuk u flisja. Të më flisë ai pari. Ta shpon, pse duhet të bëjmë? Dhe nuk ma i natë. Këtë gjë përpiqen të rrasnjëtojë me kolegët. Normal ne do kemi probleme njëri me tjetrin, po nesër me një hapë diskutojmë problematikët, po ndodhë disa herë që kolegët për shumë, herë më të rinë dhe më mbajnë mua qëndrim, i dhe më po tani, si ku shkon kjo gjë, një për të qeshur. Tani në... Tiko, neve të këtajnime tonë gjithmonë themi që konflikti sjell progres. Do me dhe neve në shumë... Debati sjell progresim... Në qofë se s'ka konflikt, atere ka këshu servilizëm edhe nuk ka progres. Në qofë se ka konflikt, po, hajë të zhvillim edhe është një mundësi për të rritë e për të zhvillu. Mirë, po ndonjë këshim që në mbaj ljarë nga doktori? Jam krenar që jem shumë vjetë, Teodi, okej. Për lëvizur, gjithmonë trupi ka nevoj për trajnime, sepse si puna se makinës. Ne e përdorim, i bëjmë shërbime, edhe trupi njëtë ka nevoj, edhe në qofë se jem mirë, gjithmonë një terapi një javë, ka nevoj të bësh. Po pra, musta e bën njerë në javë, në muaj bën musta që e vjen të këty. Musta e bën dhe më shpesh edhe kur është stresuar vjen sepse do që të... Po, kështu do me dhe parë të këty, qa mund bëjmë një gjë vetëneve në shpi? Ku? Në shpi? Që mos vim të këty, ti rrim larë doktorit. Mund të bëjmë dhe yoga është shumë e mirë sepse është një stretching shumë e mirë fillt dhe në ndimon në mirëmbajtjen, në vaskularizimin, elasticitetin. Po shumë e cje vrap nga liqenin, ndimon, apo... Se cilin nga ne duhet të bëj një loj sportit të cilin e ka qef, sepse në qef se bëjmë një sport, kunda dëshirës është kontraproduktiv, nuk nga ndimon në shkillimin e serotoninës. Dhe duham, zduham, do t'alëm, nuk do t'a bëjmë me dëshirë. Po, pra, këshila jote është yoga, po fitness, kështu crossfit, këto qërat? Zolloj sporti që i bërë me dëshirë është ti me filtë. Zolloj mirë. Mregulli, edhe super. A ka një mosh për të artë të këty? Nuk ka mosh, po ja ti përgjigjemi kësaj vajzës, me qenë se pas ka vajzën, thot, një pyetje. E jo, Lenera, përshëndetje, kam një pyetje. Mirë, trutem se jemi kështu të vëllën për vajza ime ka një këmbë më të gjatë e një më të shkurtër. Diferenca është 2 cm dhe më ka thënë doktor që në moshën 12-13 vjeçë duhet operim. Aty do të parë pjesë e kolonës, duhet bërë një grafi për të parë nëse ka skolioz ose jo, duhet parë çfarë moshe ka fëmia, duhet parë nëse ka dizmetri, nëse ka një këmbë më të shkurtër dhe një më të gjatë, duhet parë pjesë e legenit dhe bëhet një vlerësim global i gjithë kolonës. Sepse ti imagjinoj ne kemi kolonën të drejtë. Nëse kemi një devijim ku do ta pësojmë të pjesën e shkurtër, të pjesë e këmbës. Dhe gjithmonë një konsult dhe një vlerësim global. Po që të më dhe global? Global nga koka dhe këmbët. A është diçka e lindur, apo është diçka që mund tjetë e lindur, apo mund tjetë diçka që... Cilogjia duhet, pa me duhet bërë një vlerësim për të parë. Se mund tjetë e lindur, mund tjetë
e fituar, varet moshat, jeta që bën, qëndrimi i trupit. Ka ne mundësi rikuperimi pa operim apo duhet parë? Mon duhet një vlerësim. Se ke pas raste tilla që ti e ke pas njësi puna kësaj të vajzës? Për ditë. Për ditë. Edhe ke zgjidhur pa kemi jemi 12-13 kolegë. Dhe kemi 70-98 pacientë në ditë. Dhe kemi gjithmonë raste skolioze, dëmtime, kemi më shumë këto problemet me dhimbjet kronike. Dhimbjet e qafës, dhimbjet e mesit, dhimbjet e shpinës. Po mirë, në pjesën e legendit s'ka problem. Kjo, shiko, e jona, shiko. Do t'i bëjmë të mirë një konsult pa pagesë, me qenë se po ndjekin intervistën tonë, mund të na kontaktoj kur të doj dhe të vij të bëj një konsult me vajzën. Ja, se këtu desha me dalë tash. A kemi ndonjë ofertë për 24 orë nga sot? Kemi ndonjë ofertë? Mos më lëre mi. Kam konsult pa pagesë. Urdhëro? Të gjithë ata që po na ndjekin mund të na marrin edhe për 24 orë kur të duan, që kanë konsultën pa pagesë. Sigo se po regjistrohet, është e vërtetë, ëh? Okay. Thank you doktore, thank you. Mirë, shumë faleminderit që na begenise, e di që je shumë plot dhe ke shumë mirë se ka shumë kolegëve të rinë në Shqipëri, sepse kur vete në një vend tjetër është shumë e vështirë, nuk edhe këtu ka mundësi zhvillimi, përmirësimi. Dhe nga në ekonomike. Thjesht përmirësot cilësit profesionale dhe të shikosh që dhe ajo pagesë që do të vi. Kjo faktikisht ishte qëllimi i takimit tonë dhe doja ta shihja në syrin e një doktori dhe thua që kjo është vërtet të fushën tu. Nuk është kënaqësi të punosh në vend tuaj ose të punosh në një azil pleqësh, të rish atje pa bërë asnjë gjë. Sepse edhe unë kam punuar, sa po kam arruar studimet, për shumë kam filluar një azil. Tre muaj nuk dërova do të më. Nuk e kënajsie, dakord, ka të pjesën e saj, po ndërat i shka me të rinjë, me jetë. Atje, dakord, bëje një gjimnastik, po nuk është ajo maksimumi. Do e të në ti si gjeron gjithë rinjë, që të rinjë këtu edhe të bëjnë kajtu dhe bëhet. Kërkoj 120 vjetë, sepse në tëtë shpeshë që kërkoj shumë kolegë, sa në universitetin, do të ati klinikë. Jo, nuk vjen me njërë suksesin, suksesin vjen duhet të bësh si që do dhe si që vete në ushtri, bërë njërë karantinën, që li 20 ditë bënë rojen, edhe shkala me kësi këshush, për të dhosh të mash eksperiencen, të formohesh, dhe kur të arish një loj pjekurie, profesionale, atere mund të kërkosh... Po pra, se janë këto... Duan suksesin, duan parat, duan famën, nuk është kështu. Unë po thëmë që njështë kam punuar, kam dendur me ekipet e futbolit, dhe në dytë natës, duke pritur futbolistët, duke patur radhën dhe shikoj që ajoj që unë sakrifikova, dhe sot po flisja me një kolegu, me një shokun tim futbolist që kam 7 vjetë që kur jam kjo që është pacient tim, dhe thamë, ba e mënë si ti gjeta, më gjeti një rëmë guzhin të sajuar, ku isha unë vetëm, hapja dhe derën, dhe rria aty dhe në dytë natës, dhe baba i vinte dhe i binte derës, bo punove, ka qenë është reale dhe da një kujtojnë. Për shiko, ti ke dhe dy ekipe futbolle, që kenë... Përënda me sportin kanë qenë shumë e madhe, kam qenë me ekipin e Flamurtarit, me ekipin e Skënderbeut, kam kuruar ekipin e Kuksit, ekipin e Tiranës, e Gnatje, komtar të futbolit, ku ka qenë trajner Panucci, kam qenë me komtaren volejbolit për femra. Po, është ai, si e ka i shokujon, Gerti. Po, Gerti ka qenë me partijë me komtaren e volejbolit. E pa pa. Do nga përsh një kësu mbyllje të fundit për të rinjë që duan tek fusha jote. Hirtin punëtorve, nuk kemi punëtor nails clock, nuk kemi kolegë. Kolegët e mi mund të vendosin sa orë të punojnë, në bas të orëve që punojnë dhe paguen. Kështu që nuk është mora shpirtin, punojnë shumë, duhet të dim
diçka, në qo se vjen në atë klinik dhe punon me mua, normale që përgjësia në fund më bje mua, se këtu janë mësuar, mos i fol, mos i bëj, në qo se vjen një pacient dhe më ka besuar shëndetin, unë duha, i koleg tja me maksimumin, jo të bëjmë gjoja, dhe ka ndo disa raste që më hajtë koleg, po nuk i mpenjohem, unë aty nuk e parën e dot, sepse aty është jeta ime. Po në vazhë, ma tjetë, pa e të një mentën. Për përnë, sigur përnojë atë ikin, fundja, kolegët që përnë me mua, mund të vërinë qantën kanë. Në kuptonë, është përgjësia madhe, se të gjithë duan të bëjmë biznes, po nuk e dinë qëfar është përgjësia. E më ka, jo, biznes është përgjësi, kalon edhe në atë pa gjumë, po një pacient nuk jetën si duhet, nuk ka përgjësi për atë. Nuk është, jo po, o, këtë dita këti bërë, këtë bëra. Nuk është kështu. Duhet mësojemi, të mbajmë përgjësi. Si që ka qënë, themi një tali ku ka punuar, ke përgjësi për atë pacient. A i pacient mund të nëndësoj, mund të bëjt i qka. Nuk është ka e hapëm aty, edhe këtë dita këtë bëra. Jo, duhet t'ja përgjith, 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 a i ka shpenzuar kohën e ti, paparan e ti, besimin dhe ka dhenë. Dhe dim që një pacient ku nuk e si një problem, është dana psikologjika, a i rëndohet, thot, a do këte, mua më do të përdit, dhe ku më takon e dajken konsumuar, më shumë duke forën e pacientin, sepse një patologi, një sëmundje, fitohet nga dana psikologjike, një që se nuk e besimin, që kur impostojsh, që kur flet, dhe ti frasësh me siguri, të akord, nuk është shkencë eksakt e mjekësia, por eksperienca të bën, ti ta orientosh, dhe ku shikon, nuk shkon mirë, ta orientosh pacientin. Jo të abandonosh, këtë dita këtë bëra, kam hasur shpesher në shumë raste, dhe ky është aji suksesi im, sepse i dedikojmë dhe jap zgjidhje, mbaj për jesi pa të që të bëjmë. Këtë potë me lafe, këtu njërësit më shumë janë lafe dhe punë pak, është e lodshme është puna, nuk ka, shkëm në punë të kalenë konë, do punosh, do sakrifikosh, një kjovë se do të arish ati ku do. Jo të gjenë këto, ja more shpirtin, nuk ka punëtor. Ka dembel, njërës kotë, sepse nga i ka shpifur, në kuptore po jo. Vetëm njërës rrumë pëllë, jo, unë ka punuar, vete atje kam dhe njërë dërë në dy, nuk e kërë të punë nga iqi. Nuk ma bërë asë babi, asë vajtëm atje të bënin më shtetë, si që bëjnë pjesave madhe, korupcion, jo, me punë, Ermir, me punë vetëm. Dhe kur gjë këto, me iritojmë edhe me ikën një qëtësia. Me punë, jemi bërë. Të vishë aty të klinika jote, mund të vendosë është vetë, sa orë të punosh, edhe qëfar orari të punosh? Po, po, kam patur, pare dhe dua të bëj jetë, e, këshu është jetë, është punë. Tani, ka që punën më shumë, do të punosh me pakor, më thuaj sa orë do të punosh, se kam patur probleme dhe normalir, duke patur probleme dhe unë kam mësuar. Si da menagjoj, zdo të punosh, më thuaj mos e bëj, po, punën mos pa bëj keqë. Se këtë pacient që vijen këtu do shërbim, më thuaj nuk e bëj janë milodhur, ik pi kafe njërë, e bëjun, për dhe i sari vetë aty, nuk do të di. Kështë shku një rëmenje që kjo gjë mund të ndodhë dhe të klinika jote, kështë shku një rëmenje? Kam mësuar në gabime, të edhe unë kam bërë gabime me stafin, po kam mësuar, sepse të gjithë përmi një jetë dhe shikojmë si funksionojnë. Po këtu duan të arinë majën, pasë, po jo, nuk është kështu. Mimoza Pasha, po pyet. Nuk bërë nga si do bërë nga hiqin. Mimoza Pasha po pyet, është një kesha ime shumë një shoqe me klasës e trajnere shqitje dhe motivimi në pej, në shkollë, në Kosovë. A mendoni se knajësia e klientit është e lidhur me knajësin e punojnësve me kompanin? Më lidhur është? Po, si a bëndi që të... Në tani më thosë, në një kolegë ka në një probleme e ti, por ajo që neve ka mësuar në Itali, unë kam punua ku isha student, punua kamarier në një restorant, qëfar të bëjë në fundjavë? Dhe një qofë se bëjë në punë ati dhe nuk ishe, në qeva i thoshtë, shikoj, thoshtë ajë, në dirë dhe më t'jashtë, bëjë si ku qeshë, nuk më interesonë, sepse ke problem, blerë e shpi, bëjë falco, bëjë buskeshe falco, dhe ato të thonë, bëjë buskeshe falco, sepse në qofë se një pacient, a i ka kaluar një stres, është i lodhë, në qofë se a bënë atë terapin, atë trajndimin, a bënë, si kur jemi në varim, themun, është baras zero, pacienti ka nevoj, dhe akord, ne trajtojmë problemin, po mjekësia moderne trajtojnë 360 gradë, shikon të anë psikologjike shumë rëndësishme, dhe kur e trajtojnë pacientin, duhet i shpegosh qëfar i bënë, si për e bënë, dhe a i fillon elaboron, dhe shdoj gjithë fillon nga truri, nuk fillon nga këmba, nga mesi. Po mirë, tani, për të përgjigjë mimit,
Ok, me ndoni që krejtësia e klientit, e pacientit, është e lidhur me testatë. Dali me qikë që më thoi me qikë nga më të mirët. Si e motivon të stafin? Si e knajsht kolegët? Si knajsht kolegët në mënyrë që ata të knajshin klientët, pacientët? Ti? Duke u rritur rrogën. Duke u rritur rrogën dhe duke i bërë bashkëpronar, po ti e vendosë vetë rrogën, ta atë qarë bërë. Po, disa kolegët e njërë më shumë, atër nuk ka nevojë. Unë nuk ka nevojë, nuk ka kërkuar asë njërë kolegë që të më kërkojë rritur rrogën. Pa ma thënë, unë e rrisë vetë, të tani në fundë të qirë në punë vemi për... Në fundë të biznesë. Po, kjo është ajo që mendoj që është e lidhur. Dakord, tani edhe aji shërbimi që një api mështë i punë e futbolistit. Nuk është gjithmonë 10-10-at, mund tjetë 7-10-at, 8-10-at. Por e duke patur një cikl terapish, arin të rekuperojmë që kur të arin rezultatin final tjetë maksimumi. Dhe jo të një kënë nga në edhe të shkojnë një vënd tjetër dhe të gjithë zgjidhje. Kjo është dështim. Do t'jemi aty, në qëfë se dakord, nuk i kemi të gjithë 100%, por ka rrasa kë shkojnë në operim. Por kur shkojnë në operim, do me thënë, ne kemi një trajtim. Ai nuk ka dhënë, ka pacientë dhe të operohet. Jo të ikin nga në edhe të zgjidhje tjetër. Kjo është dështim, të themun. Dhe jemi gjithë dhe kjo është detyra ime që të rritë qirkoj mbarvajtjen. Se do shme pacientët duan shërbimi nga mua, por... Po, është debati i hershëm i mene, po? Po, unë qëfë se fokusuesha vetëm aty nuk do kisha këtë sukses. Do isha shumë i vogël, nuk do jetë zhvilloja të nërtoja një struktur se e që duan unë. Gjithmonë, aqë më shumë të jesh, aqë më shumë cilësi jemi shërbim. Po për shumë, a të kujtojt në një historisë këshu që e ke shpëtu në njëri nga pika ose nga operimi apo me një terapi të ndën? Pa fund. Ke një rast ka kërë paja për vëndur emri? Ja, Alberti që është këtu është i pacientim. O, vërtet? Berti? Pacientim dhe një përshok. Alberti kështë mbi 6 mua që vonte, nga dhimbje koke, marje mëndë, shumbje kulibri, ka rritur ka konsumuar dhe kortizon. Për atë problem dhe kod rastësisht, erdi tek mua, pas i bëm një vizit, një konsult, a i kishte umbur shpresën totalisht i dëshëroj, dhe a i e thot dhe ka mbi 4 vjetë që ka qenë tek mua dhe të regon si ku ka ndonur dje. Dhe vazhdo dhe të regon me një pasion që mua më vëmë vështirësi, sepse më vërtet më lartëson, i themu ka më të punën time, po kure dygjon që a i flet, me një kënajsi, më kënajsi shumë të madhe, se është tani, kur bën një punë dhe merë këto kënajsi dhe respekt, është maksimumi. Por, për këto mund të shkuash, me afton të shkuash që e më një tim në Google dhe të dani një rast e pa fund, sepse futboli ka, është dhe media dhe ka shumë vëmëndje, dhe unë pandaj nisa me futbolin dhe ka pasportin. Sepse thash unë duha t'jep rezultat me futbolin. Po thash me futbolin, kjo të bërë që t'jep atë famën, t'jep besushmërim. Dhe po të shkua shërvin kapaj në Google, do dalin për shumë rastet me Valdet Rama, që është një futbolisti Kombëtares, dhe tre kirurg donin t'a operonin, dhe kalu të këmua nuk e operova, i bëra terapin që duaj, dhe a i luajti dhe luar akoma, ta një jashtetit. Wow. Tre kirurg donin t'a vizita, dhe të shikosh, dhe po të klikosh tani në Google këtë, do të dalë, shkosh e rrinë kapaj Valdet Rama, do të dalë gjithë artikulli. Valdet? Valdet Rama. Valdet Rama. Po, kalojtë në Spajnë, në Liga, kalojtë në Liga. Ka shkosh e rrinë kuksin, dhe më fëndo shkosh e rrinë artikulli aty. Ka rraset tjera si me Gjergjë Muzakën, që nuk duhet luan të një ndeshje, edhe i bërë një diagnostikim të sakë, i bërëm trajtime dhe me tre terapia ju fut në ndeshje dhe bëj dhe gol dhe fitoj ekipi. Ua, papamë. Kjo është në Google. Ua. Që janë të tila. Por ajo që është dhe një gjithë që kemi në Shqipëri është i gjithë dojë i kuarin sukses kryon dhe antipati. Nuk e di pse kemi këtë gjithë këtu në Shqipëri, po
e kemi dhe pak antipatin të rrë. Ne, nuk jam dakord me këtë, janë Shqipëria, është në gjithë botën. Në gjithë botën, së mund të themi edhe që themi Shqipëri, po... Në gjithë botën. Ta shi, këtë pun ka suksesi, a i më lathot pema me kokra, a jo gëtë ditët. Kështë që jemi në rrigu, po... Këto si dhe, këto dy historit? Me... Si kjo ka shumë... Ka se shumë, shumë është një futbolist i Vllaznis. Ardhit Hoxhaj, ardhiti do shkonte të operoj. Dhe më telefonon mua para se të futen në salën e operimit, dhe më thotë kështu që do operojmë. I thash unë, nuk e di, po ja dhe të shofi njërë, se më duke që di të operojsh. Herdi, i bëja konsultën, a i do futen në operim, dhe a i akuma falenderon se luan të Vllaznia, dhe me një javë terapi, a i nuk operua. I thash nuk do operojsh, nuk operua. A i ishte bërë gati, ishte bërë analizën, do futen në operim. Dhe nuk operua. Emri? Si ka emri? Ardhit Hoxhaj. Ardhit Hoxhaj, okej, që të kemi mundësi që t'i googlejmë edhe t'i shofim për ata persona që duan më tepër. Po më kujtoni. Diku shkon aty doktori mrekullive. Po më dalin se më kanë ngjecur këtu, nuk po më dalin të gjitha këto. E, mbase linja internetit, nga njerë edhe t'i kënë zërin, nuk e di, dhe t'ketë shkëputje. Dojë aty se kemi nuk i, më kanë ngjecur dhe kënë kam pashaport në Australianja. Ja, sigur me. Po mase se ke shtipa të butonin. E, nuk më ndali, nuk. Bugër. Dhe, pa, me bërën disa pëtje këtu. Me ndonë në njerë të këthesh prap një Itali ose në një vend tjetër? Kaja, është pacienti im dhe jemi miqësuar. Kaja do e tonë në Kanada tani. Më ka ardhur në mëndje në njerë. Kaja do të këthem në Itali. Po them, ku këtyre ato që kam kaluar, nuk më vjen dëshira të shkoj për sëri, jam i kënaqur, po dhe në herë kam dëshirën them të shkoj në një vënd më të zhvilluar. Në Gjermani, do t'i këti. Nuk është, në qëfëse do ikja në Spajnë, e vënd kisha një jetë, që është një gotë, po dhe të ashti jam shumë mirë të dhe, kur gjoj shumë kolegë që ikin, trishtojmë kur gjoj njërë që ikin. Nga e kapën gjithë të sukses, nuk pas ka emër, kush janë parimet e tua, suksesin, nuk e di, lexon e mirë këto, po jo? Po, janë në privat, janë në inbox, është i djajtë. Nuk e di, gjithë të sukses, vetë me pun, të them që me pun dhe me sakrificë. Asë njëherë nuk jam, kam sakrifikuar vetën time, kohën time, vetëm për të ajdu rezultatet që unë duhet të rria. Nuk e mendoja që gjithë këtë sukses të thembë drejtën tani, nuk e mendoja njërë dhe ishim staff 13 veta, dhe ka menduar kur e nga li 3-4 veta, po jo, ka i shumë dhe kemi mundësi zhvillimi nga i shumë, të atë shtem shërbimet. Për të arishtë shpëtosh një, dy futbolista, tre futbolista, apo sa futbolista ke nga operacioni, kjo është që do më të e për ti? Jam i maj më të gjithë. Është super. Mregulli. E, vërtet, kanë arë shumë mesajë që në motivove, në frimzove, mua të pari, sepse këto gjera i themi dhe neve në përtrejnime tona, po e thëmë në gojnë e doktorit, gjerë një gjikësu, okej, që kam vërteta. Duar ato trajnimet të tua dhe vërtet unë i gjej vetën ato që thua, në ato që transmiton, janë shumë reale, nuk janë gjëra të kryua. Nuk janë gjëra që janë për Amerikë, ose janë gjithë? Në janë asësi suksesi, mund të vijë, sepse kemi qërëtira, po 1% e vogën, po në që se do sukses, duhet të sakrifikosh, duhet të punosh, nuk ka sukses duke ndenjë në kafe. Rohë puno dhe në zdo dhe profesioni mendoj që të puno së në vërë Shqipëri ke sukses. Se gjëj shumë kolegët e mi ose nga shëqiria i me shkollës mesme që bëm një ritakim pas 20 vjetës dhe nuk betë Shqipëria, nuk kanë, joho, bëhet,
sepse bëhet, po të punosh, të japësh një, sidomos për ata që janë formuar jashtë shtetit dhe vinë në Shqipëri dhe japin një shërbim, kanë të gjithë sukses, sepse kanë marrë edukatën e punës. Nuk mund të arrish 21 vjeç të kërkosh majën, nuk e bën dot, janë procese. Nuk e di, unë kështu e kam kërkuar. Nuk kërkuar, ka filluar, kam qenë asistent, kam parë, kam paguar që u të shikoja, më ka druguar tutori im, si të shqyët në Itali, se kështu të thënë atë që keqët mëson, më dërgohet dhe i bëja pazarin, i merja të qunin nga shkolla në Itali. Shiga. Dështë e shkolla, e thosham, po këtë që më kërkohet, dhja, sepse a i ndante me mua eksperiencen, se fundja ku ne vemi një trajnim, a i që vjen aty, nuk ka brirë, a i ndan eksperiencen tënde dhe ti e paguan, që ti të mësosh nga i, ai dhe unë tani, ndaj eksperiencën time me kolegët, kam një që ditë që kojë raste, ditë i orientoj, ditë i bëj. Vjen aty, për të mësuar, mëso, sakrifiko dhe kërko. Kërkojmë, të më ndodhë për shumë, më vjen në intervjis pune një kolegë, dhe më thotë, më fjetë për parat, aty më vënë më vështirësi, sepse më tregon njërë që farë prodhonë, dhe të vlerësoj unë. Në shë vërtet, biznesi ku do është njësoj vetë memra në ndryshoj. Po këshu është ndjesh më shumë ka, janë shumë morë, dakord, punë këshu ka dhonë Itali, ka punuar shumë. Qiko, kush është një, se ne jemi shokve dhe të memër, kush është një aplikim ideal? Kush është njëra që të ka ardhë dhe, kjo që i ka fikë si mu? Unë kam një kolegi aty që është e mrekullueshme, nga profesional. Si ishte ajo në fillim? Që të dim edhe, si ta përqendrojmë, ta kemi këtë qendrimin? Lara, erdhi tek mua dhe kishte qenë para 6 muajsh. Dhe bëri një intervistë dhe nuk e kaloi sepse unë doja njerëz, dua vend pune, po prodho. U kthye pas 6 muajsh, i ra derës dhe unë isha plot me njerëz, nuk isha më ndjen. Dhe më tha, po i thash unë. Më tha, si që isha unë jam pak, ka që fokusuar dhe puna dhe ti e di tipin tim, po më thuaj, të lutem, më tha, më të gjo pak. Po i thash, do më jepësh mundësin, tha, të bëjmë pjesë stafit, dhe unë u ktheva ndalova. Më vuri një vështirësi si ma me një thjeshtësi dhe me një përlësi që ma kërkoj. Dhe ajo nuk bërë jasë një javë në punësova. Kishte shkuar në shpi, kishte marrë babin e saj, edhe kishte bërë teknikat që unë doja, sepse e pa çfarë trajtimin e ofroj, dhe kishte bërë 6 muaj trajton dhe babaj, trajton dhe qafën shpinën, dhe unë i thash po, më trajton mua. Dhe sa më pak, u ktheva e pash, wow, sepse kishte do në të bënde të bëjë pjesë e jona. Wow. Nuk ka kolegë që vinë, dhe nuk kërkojnë asgjë, thjesht duan të bashkojnë, dhe unë shikoj sjelljen, nuk kërkoj, sepse në Shqipëri është pak vështirë të gjesh njerëz gati, e ke mërë në zonë e fushën, nuk ka njerëz gati. Thjesht kërkoj atë. U përdor këtoj, e dhe në aftësit jam thënë. Po, kolegja ime me vjetër për shumë ka qëndruar 4-5 muaj në klinikën time pa paguar, dhe kishte punuar një vënd tjetër, po nuk ofronte shërbimin që unë doja. Se unë kam filozofinë e punës time, të bësh pjesë me mua, duhet t'ja përshatë të lejtajtimi. Dhe kanë nejo nuk ka thënë asë një gjë, dërsa ajo të dhe të prodhonte dhe unë e kam paguar. Tani të paguaj një, tani të mërë, po paguaj. Jo, nuk funksionu. Tiro, të kemi qikë të qartë me termët. 4 muaj, 5 muaj, ajo kam mësuar. O, mu ka paguar. Pra, jo nuk është paguar, po kam mësuar. Që që ka i diferencë. Të sjodin atë letrë dhe nuk je gati me këtë, edhe në Itali, kur merë, nuk je gati se pacienti ka përgjësi dhe diçka ndryshe. Nuk është, po, e fërkova, po flasin për fushën time. Edhe kur bërë një kërë, ishtë ta bësh, se ndryshe, po se bërë me pasion, po se bërë me dedikim të dedikohesh, do falimentosh. Nuk ka. Po këtë përgjësimi të zanatit, a ju vaj afroni për gjithë apo për një kategori të caktuar punojësish? Unë kam edhe pak e miri famën si kur jam i keqë të puna. Unë jam i keqë, sepse këtu po të kërkosh logari,
Kërkosh llogari. Po kërkosh llogari e keq. Nuk kemi keq. Në mjekësi. Ja, kujdes, në mjekësi patjetër do të kërkosh llogari valla, se është mjekësi. Nuk kam drejt për shembull, se kam parë shumë raste për shembull në lokale që i fyen. Asnjëherë ai njeriu ka dinjitetin, karakterin e tij, nuk e pun nga pjesa. Ne vetë flasim për problemin me atikën e pacientit, se dakor se këtu ndodhin edhe çmendurira për shembull, siç vetëm në një kafe dhe ajo ofendon kamerën, që nuk duhet të bër, nuk këto janë ai nuk meriton kaf. Ai lloj thjesht që duhen përgjegjësi dhe këtu njerëz nuk marrin përgjegjësi. Po, tani të mësimin ti ja ofron të gjithëve apo duhet të plotësh disa kushte që ti mësosh njerëzit se si të bëjnë këtë trajtim? Duan të sakrifikojnë dhe kanë të njëjtin koncept dhe filozofi punës si mua. Perfekt, që qenë super. Do më të në ti në coke zanatin tjerëve, dhe super. Tu kjo është, kjo është suksesi, që të ndash punën me kolegët. Mrekulli, pra dhe të gjithë ato persona që kanë mbaruar këtu në Shqipëri, nuk është edhe me qenë pa tjetër në Itali, edhe këtu në Shqipëri mund të jenë, edhe mund të aplikojnë të këtyr për punë, edhe mund të në fajtë edhe... Dhe mija kam padur dhe një kolegu në tim italian që ka punuar me mua 6 muaj, ka qenë këtu, prezent. Ka punuar 6 muaj me mua dhe donte të mësonte nga mua. Erdhi nga Italia. Ja më tha, dua të vitë me eksperiencë nga ty. Thashë, unë jam në Shqipëri tani. Ai e mbaroi shkollën në Zvicër, mbaroi 3 vjeçare, ka ardhur, ka marrë shtëpi me qira te kodre diellit, aty afër teje. Ka qenë për 6 muaj. Shika. Po, po i shpin në Airbnb dhe ka ndenjë kontë me mua nga ora 8 dhe në 9 darkës dhe mori eksperiencë dhe shpeshe në vinde për të qeshur sepse vinin pacientët dhe pysin atë dhe aji në basi mërë dhe gjonde më këthej mua qëfar o të bëjmë. Ne në Shqipëri e kemi paka të kompleksin dhe i të uaj dhe oj, italian. Më sot, një aji punon për sërinë Zvicër. Bravo, super. Kosh kam disa foto nga fillimet e klinikës, kam disa foto e quajnë Stefano dhe kam foto me Stefano aty. Dhe Stefano dhe me komptarën e volebolit, jep të asistencë. Mërë ja dhe Stefano më një eksperiencë shumë të bukur dhe pëlqente dhe njerëzit dhe vendi, klima. Mrekulli. E, vajri fix një orë, wow. Kësa më ndoha shumë më pak, po, kishe më abetë. Vajme, nga që kemi, unë flasë për gjitha që i kam jetuar dhe i kam jetuar dhe i kam përjetuar. Por, gjitha fazat dhe ato që ti flet janë reale dhe janë ata që nuk kam eksperiencë duhet... Funksionon pra dhe në fizioterapi, funksionojnë to. Edhe në mjekësi funksionojnë. Okej, duket se Ervini t'i iku pak linja internetit. Doktori, nuk e di të shi, base nga vjen prap, e, doktore, uroj që mos më ketik mu, po jo, unë kam. Mirë, besoj, okej, në iku doktori, pun interneti, po gjithse si, e, javriti këtë gjatë. Doktori është një miku i shumë i mirë, e mi shoqëri shumë të ngushtë bashkë edhe familjarisht, kështu që e përshëndes fort edhe, hej, faleminderit që ishit edhe besoj ju ka pëlqyer edhe mbetemi në kontakt për takimet e radhës. Pra, një gjë mbani mend, edhe në fushën e mjekësisë, këto gjëra që themi ne edhe në business training edhe këtu funksionojnë.